Kur dush me këty, unë jam të ingjizu. Bjeshka Tropojës dhe Liçeni Tropojës. Vetën Sylhasi po këtën. A o fell apo? A o fell që që mështë jo? Që që, po që ti bjeshtë tu. E, dush më që me njerë. A, bjë borës. Mujë me këty. Bjë borës e tje.